Ditën e shtunë pritet të fillojë pjesa pranverore e kampionatit në ligën e parë volejbolistike të Maqonisë. Klubi i volejbollit të Shutova i Kërçovës në xhirun e parë pranverore do të presë ekipin e Borecit nga Velesi. Rreth pritshmërive për këtë takim dhe risitjet tjera që vijnë nga klubi i volejbollit, për televizionin Kura foli trajneri Bejtullah Emini. Ta ndjekim. Në prag të fillimit të pjesës pranverore të kampionatit në ligën e parë volejbolistike të Maqedonisë, këtu në Kërçovë të shtunën pritet të vijë klubi i volejbollit Boreci nga Velezi, ekip ky që gjithashtu ka pretendime të play-offit. Për sfidat pranverore dhe pritshmëritë nga klubi i volejbollit Shutova në prag të fillimit të pjesës së dytë të kampionatit, të kryeteneri i Shutovës, profesor Dr. Bejtullah Emini tha: Pas pushimit të kësaj gjysmë sezon, pas përfundimit të kampionatit bjeshtor dhe pas pushimit ekipi u kthye në përgatitje me një intensitet normalisht më të shtuar, pak me vonesë për të qenë sinqert. Kemi filluar me përgatitjet, mirë po punojmë me intensitet për të arritur atë kohën që atë vonesën për ta plotësuar. Këtë gjysmë sezon Shutova ka bërë disa freskime në ekip, kryesisht me lojtar më të ri në moshë, më me pak përvojë, por kjo nuk do të thotë që Shutova nuk pretendon të jetë ndër 4 ekipet më të mira të Superligës së Maqedonisë, ligës së parë volejbollit. Dhe me këtë për të ndeshur në ndeshjet e play-offit. Kjo do të jetë vështirë, sepse tani më edhe opinioni e din edhe volejboldashësit, edhe tifozët që Kërçova Shutova faktikisht nuk e ka ekipin e sezonit që kaloi, kur Shutova u shpall edhe kampioni i fisht, i 3 fisht, me gjithë kampionatin bashkëkombëtar. Nuk e kemi atë ekip, megjithatë nuk do të thotë që ne kemi hequr dorë nga kreu i tabelës, sepse është e vështirë. Nëse jo kreu në tabelës, ne do të pretendojmë që të tregojmë që Shutova nuk do të radhitet më poshtë se në 4 ekipet më të mira të Superligës Maqedonisë. Ndeshjen e parë e luajmë ditën e shtunë në orën 13, ku shfrytëzoi rastin të ftoj të gjithë kërçovarët për përkrahje. Luajmë kundër Boreci, një ekip i cili ka pretendime edhe ai për kreun e tabelës. Kemi marrë masat, kemi studiuar ekipin bashkë me stafin teknik, ekipin e Borecit, dhe kemi gjetur disa pika ku ne do të kapemi, ato pikat e dobta të kundërshtarit, dhe do mundohemi që si të dalim fitimtarët e Borecit të dalim poshtë nga palestra e Ivani Dolltit. Paralelisht me klubin e volejbollit Shutova, për meshkuj për momentin, Bejtullah Emini me sukses është duke punuar për ngritjen edhe të klubit të volejbollit Uskana për femrat, për të cilën iniciativë Emini thotë se kanë marrë mbështetjen edhe të kryetarit të komunës së Kërçovës, Fatmire Deari. Si rrjedhin aktivitetet në shkollën e volejbollit për femra, Emini tha: Ideja për të filluar punën ky klub i vajzave, i cili do të jetë klubi i parë i vajzave për komunën e Kërçovës, edhe mendoj që do të jetë një rast historik për komunën tonë, ku vajzat kërçovare, shqiptare, do të kenë klubin e tyre të parë në komunën tonë. Paralelisht është e vërtet që punoj bashkë si me djemtë ashtu dhe me vajzat. Ideja e fillimit të klubit volejbollit Uskana ka qenë që fillimisht të jetë si shkollë e volejbollit, ku edhe ashtu ka filluar, ku kjo shkollë aktualisht numëron dikun afër 90 vajzat të grup moshave të ndryshme, duke filluar me klasë do t'i kisha ndarë unë më mirë, nga klasa e parë e shkollës fillore deri në klasën e 9, domethënë numëron absolutisht vetëm vajzat të kësaj moshe. Dhe ideja ka qenë që kjo iniciativë të jetë si shkollë fillimisht, mirë po shumë e vërtet që grup moshat e reja, si të them, duhet të kenë një stimul, të shohin domethënë rezultatet, të kenë ekipin e tyre të vajzave që do të garojnë në ligë të parë, që pastaj nga kjo të stimulohen edhe vajzat e reja, që kur vjen mosha pastaj të kyqen edhe ato me kalimin e kohës në Superligën e Maqedonisë. Këtë iniciativë e marr unë
bashkë me disa punëtor sportiv, kolegë të mi, që ato vajzat të cilët vite më përpara kanë ngaruar në ligën shkollore, domethënë kanë marrë pjesë në përgara shkollore në volejboll, ku normalisht se kam qenë unë ose si tyre, tani më ti kyçim në Superligën e Maqedonisë, me qëllim që të shërbej ky klub si stimul për gjeneratat e reja, për ato 90 vajza të cilët stërviten në volejboll. Kështu siç po ecin punët, normalisht me një mbështetje të komunës Kërçovës dhe kryetarit së saj Fatmir Deari, i cili më ka premtuar që do ta ndihmoj klubin e volejbollit të vajzave, dhe unë mendoj që nëse ecin punët kështu dhe nuk do të kenë ndonjë pengesë tjetër, që ky klub të fillojë garimin diku nga fundi shtatorit, domethënë këtë sezon të kyçet në Superligën e Maqedonisë. Pjesa pranverore e kampionatit në ligën e parë volejbolistike të Maqedonisë do të fillojë të shtunën, me çast Shutova në pallatin e sporteve në Ivan Idol do të presë Borec. Në Velezit ndeshja kjo e cila do të fillojë në ora 13.